Pas daljes nga greva, naftëtarët marrin 560 milion lekë. 560 milion lekë do të marrin naftëtarët e rafinerisë Ballshit pas negociatave me Kryeministrin e Dirama. Lajmi u bëj ditur në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë nga drejtorja e Buxhetit në Ministrinë e Financave, Mimoza, Dhëmbi. Mësohet se shuma e parave do i shpërndahet naftëtarëve si pagë. Prej kohësh, naftëtarët nuk po gjejnë qetësi me kompanitë private që kanë administruar ndër vite rafinerinë. Madje së fundmi ata përshkallëzuan reagimin e tyre duke u futur në grevë urie. Ende nuk ka asnjë lajm për rifillimin e punës në rafineri.